27 vjeçari Rildi Koçja, i cili të dielën plagosi me thik vjerin e tij 62 vjeçarin Xhevdet Braushi dhe kunatin 30 vjeçar Albion Braushi, po njihet me masën e sigurisë në gjykatën e Vlorës. Lidhemi për më shumë detaje me kolegun Edi Ruçi aty. Edi, përshëndetje. Ju përshëndes, Klodi. Siç edhe ju e thatë, 27 vjeçari është paraqitur ditën e sotme në gjykatën e shkallës së parë në Vlorë, në një seancë gjyqësore e cila ka nisur rreth orës 10 të mëngjesit të sotëm. 27 vjeçari Rildi Koçja do të njihet me masën e sigurisë, teksa prokuroria e Vlorës ka kërkuar për të shtetas masën e sigurisë arrest me burg. Gjithashtu, seanca gjyqësore ka nisur, por nuk ka përfunduar ende për të parë edhe vendimin që do të ketë gjykata e shkallës së parë në Vlorë. Por, të paktën nga prokuroria, pritet të që për 27 vjeçarin t'jepet masa sigurisë arrest me burg për shkak se ka prova flagrante të cilat ky shtetas ka qenë autori i sulmit. Madje në komisariatin e Vlorës, së burimet e policisë bëjmë dije se ka pranuar autorsinë e sulmit, madje janë edhe dëshmitë e personave të plagosur të cilët kanë dhënë në spitalin e Vlorës dhe në spitalin e traumës në Tiranë, të cilat e implikojnë dhe e bëjnë më të konfirmuar çështjen dhe këtë person si autor i ngjarjes në fjalë. Ditën e diel në mbrëmje rreth orës 21 të mbrëmjes, ky shtetas 27 vjeç ka plagosur me thik në lagjen në Çole, pjesë të lagjes 1 maj, dy persona. Bëhet me dije nga policia e Vlorës e konfirmuar tashmë se ka plagosur vjerin e tij 62 vjeç Xhevdet Braushi dhe kunatin e tij 30 vjeçarin Albion Braushi. Konflikti ka nisur pak ditë më përpara se ditës së diel, kjo edhe për shkak se ka patur disa mosmarrveshje me bashortin e tij 27 vjeçarit, cilat i ka kërkuar t'i sqaroj fillimisht nëpërmjet telefonit, më pas me përballje fizike deri në përdorimin e thikës. Në konfliktin mes bashortëve janë përfshirë i vllai i saj, madje dhe babai, të cilët e kanë agravuar më tepër situatën. Ditën e diel rreth mesditës ky shtetas udhëton në drejtim të Vlorës i përgatitur për sulmin. I veshur me të zeza mbante kapele në kokë dhe gjithashtu dhe një çan shpinë ngjyrë të zezë që në brendësi të saj kishte dy thika të një madhësie të konsiderueshme. Dhe në momentin e që kam britur gjatë darkës në lagjen Çole, është konfliktuar fillimisht me fjalë, më pas përplasje fizike me 30 vjeçarin Albion Braushi dhe ka qëlluar në drejtim të tyre. Ka qëlluar rreth 15 herë me mjet për rrëstëlloj të thik në drejtim të kunatit e ti 30 vjeçarit, gjithashtu edhe 10 herë të tjera në drejtim të vjerit të ti 62 vjeç. Më pas ka tentuar që të largohet të fillimisht me automjet dhe më pas është arrestuar nga policia e Vlorës në lagjen Lirim, ku po tenton të që të largohi në fshatrat e lumit të Vlorës për të humbur gjurmët. Policia e Vlorës e konsideron rastin në fjalë si tentativ të pastë për vrasje, pasi ka qenë e planifikuar nga 27 vjeçari që ka ardhur me motiv të qartë në Vlorë për t'i vrarë të dy personat në fjalë. Seanca e sigurisë ka përfunduar vetëm 1 minutë më parë dhe pritet të që t'jepet edhe vendimi nga gjykata e shkallës së parë në Vlorë. Ndërkohë, përsa i përket gjendjes shëndetësore të dy plagosurve, si paraqitet, Edi? Kemi komunikuar pak momente më parë me Spitalin Rajonal të Vlorës, ku në reaminacion gjendet sot 62 vjeçari Xhevdet Braushi, i cili ka marrë 10 thika në këmbë, në bark dhe në stomak. Gjithashtu ka thika edhe në pjesën e shpinës së tij. Pra, ka plagë të rënda, nuk mund të paraqitet ende jashtë rrezikut të përjetëm, por ndodhet në një gjendje shëndetësore më të stabilizuar. Ditën e hënë, që në orët e para të mëngjesit të së hënës, është nisur në drejtim të Tiranës së 30 vjeçari Albion Braushi, i cili është nisur në gjendje kritike për jetën. Në trupin e tij gjenden 15 plagë të shkaktuara nga mjeti prerës thikë që janë të shpërndara në këmbë, në pjesën e barkut, në krahror dhe në shpinë. Ky shtetas i është ndaluar hemoragjia në spitalin e Vlorës dhe në pas për një ndihmë mjekësore të specializuar është nisur në drejtim të spitalit të traumës në Tiranë. Teksa burimet e policisë së Vlorës bëjmë dije se edhe ky person vazhdon që ende të jetë në rrezik për jetën për shkak të plagëve të marra të cilat janë të konsiderueshme. Qartë. Edi, faleminderit për detajet për çollën studio. Punë të mbar.